Mirëmbrëma të gjithëve. I ftuari i parë në emisionin e sotëm është deputeti i Partisë Demokratike dhe ish ministri i jashtëm, gjithashtu dhe ish kryetari i Partisë Demokratike, zoti Tritan Shehu. Zoti Shehu, mirëmbrëma, faleminderit për ndaftesën. Kënaqësi absolutisht. Do doja ta nisim bisedën nga vizita që bëri kryeministri Rama në që është edhe vizita e parë e tij zyrtare në të fillim mandatit të tretë që zhvilloi sot në Prishtinë. Bëhet kjo vizitë bëhet akoma më interesante nëse keni parasysh situatën tetë të tensionuar që është prej 9 ditësh në veri të Kosovës. Shiko, çfarë efekte shpati në vizionin tuaj kjo vizitë? Spari duhet të them që kjo ishte një vizitë sforcuar, e vonuar, pa një bosht. Dhe në fundit që u përmbyll dhe pati si lajm kryesor dështimin e plot, zhbërjen edhe si fasad të atit projekti Vučićian, i cili ka vite që vetëm së paku konsumon energji dhe kohë në mënyrë jo produktive, që u quajë njëherë mini Schengeni Ballkanik dhe pasaj u quajë Ballkani i hapur. Pra ky ishte i vetmi, po çikosh, e vetmi gjë që ngel nga kjo vizit, është varrosja e tit projekti Vučićian. Se u varros, sepse Rama këmguli sërish, atë shikonte si zgjidhjen më të mirë strategjike të... për çështjen shqiptare, për integrimin e rajonit, për heqjen e kufive, Rama... për zhvillimin ekonomik të gjashtë vendeve. Rama mund të përmendi, por Rama ishte në ditëzi sot. Ishte në ditëzi sepse ky projekt u çpërb, iku, ky avulloi, ishte që në fillim surrealist, jo real. Diçka e krijuar nga Vučići për të bërë Vučićin lider në Ballkan, për të shplar Serbin nga mëkatet e mëdha të saj, por ama edhe e lidhur me Serbinë sot, me ku është Serbia sot? Është antare Unionit Euroazian të Moskës, pra me fytyrën kryesisht drejtuar nga lindja. Dhe nga natyra në përputhje me ato që është ëndra e nacionalistëve serb sot jugoslaviere. Ky u shpërbë dhe ky projekt për mua mori goditjen fatale në dy pika, në dy kohë. Së pari në atë që ndodhi pak javë përpara në Malin e Zi, ku ultranacionalistët serb duke shfryzuar duke i çështën e kishës ortodokse nxorën pa aspiratën e tyre o gurzez, e cia nuk pranon ekstensën e Malit të Zi si komë vete. Dhe nga në tjetër, u godit të rëndë, përfundimisht, pak ditë përpara, në kufirin Serbi-Kosovë, kur Serbia për një element banal, për reciprocitetin, për targat e makineve, kuptoni për çfarë elementi banal bëhet fjalë këtu, nxori tankset ruse, avionët rusë, histeria sërbe mori dimensionet të papara, Vučić i duk vetja si Milošević i dikur, lider i madh, i luftrave, dhe pra në këtë mënyrë, u varros edhe fantazma, edhe fasada e mini Schengenit Balkanik, apo e Balkanit të hapur, për të reguar facitetin asaj teorie, pse? Absolutisht shumë e rëndësishme dhe domosdoshme që vendet e Ballkanit të bashkëpunojnë midis tyre. Është thelbësore. Por ama, që vendet e Ballkanit të bashkëpunojnë midis tyre, të gjithë së bashku si të barabartë në këtë bashkëpunim, duhen implementuar vetëm projektet të cilat më vunë Brukselit, iniciohen nga Brukseli, menaxhohen nga Brukseli, dhe kanë garancinë e Brukselit, si është cefta. Rama thotë doon që ka një burokraci të jashtëzakonshme zvarit se Brukselin. Ja, si është cefta, apo procesi Berlinit. Po, Brukseli ka burokraci, absolutisht mund të ketë burokraci. Por Brukseli vepron në bazë standarte të gjithse kujtë vëndë. Në qovë se ne duhet të realizojmë standartet europiane, që bashkëpunimi rajna alioni, në ndimoj për integrimin europian, pa dyshim projekte dhëtë në Brukselit. Në qoftë se këto projekte duhet të jenë besueshme për të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor. Dhe të gjithë janë pjesë e saj në të barabartë, përfshi të Kosovën, që Rama përpoq ta anashkaloi, ta lëri që në Novi Sad. Atëherë padyshim nuk mund të jetë Vučići autori i këtyre projekteve, menaxhuesi i këtyre projekteve, garanti i këtyre projekteve, përveç për
për së paku për ngarkesat e mëdha që ka. Gjë që u vërtetua tashmë, këtë ditë. Kur Vuçi veçi përsëri uniformën e Miloševićit. Dhe doli me tanket edhe me avionët rusë në kufi. Apo tentoi të bëj atë që tentoi të bëj në Malin e Zi. Pra, unë them se pra absolutisht për vendet tona, për shkuarën e vendet tona, për problemet e mëdha të vendet tona, vetëm projektet që kanë proceset, projektet që kanë vulën e Bashkimit Evropian, rolin e tyre mund të jenë të suksesshme. Dhe përveç kësaj, tashmë po them qartësisht, në këto projekte, proceset e zhvillimit të Ballkanit Perëndimor, duhet marrin pjesë përveç vendeve tona në projektet e Bashkimit Evropian dhe vendet anëtare të Bashkimit Evropian në rajon, qoftë si garant, siç është Greqia, apo siç është Italia, që është porta jonë e integrimit evropian, një vend me një rol shumë të madh në Ballkanin Perëndimor, me interesa të mëdha në Ballkanin Perëndimor dhe me interesa të mëdha të Ballkanit Perëndimor përballë Italisë. Pra, vetëm kështu mund të realizohen ato procese që ndihmojnë në një stabilitet të plotë të rajonit, në një afërsi të barabartë me rajon, midis nesh në rajon, se ndyshe ndodh kjo që ndodhi. Kosova la jashtë, Kosova diskriminua, ky proces, ky projekt ngeli midis Vučićit, Ramës edhe Zaevit dhe përfundoi si përfundoi këto ditë e fundit me tankse dhe me aviona rus, e përsërisë rus në kufi me Kosovën, duke treguar facilitetin e madh të projekteve së Rusisë. Po ndoshta mos ka qenë një provokim i Albin Kurtit. Çko, provokimi i Albin Kurtit, çfarë për Albin Kurti? Ç'a kërkoi Albin Kurti apo Kosova? Si mund vendosen marrëdhënie midis vendeve të ndryshme përveç së bazën e reciprocitetit? Ç'a kërkoi reciprocitet kërkoi dhe pse? Për gjë që banale, targat e makinave. Më kuptoni? Për targat e makinave kërkoi. Si mund të ketë dy vende sovrane që bashkëpunojnë midis tyre qoftë nuk kanë reciprocitet? Ka, a mund të qëndroj një gjëtil? A, po, mund të qëndroj, po të përken mënësit e Vučićit, apo kapitullimin e Ramës. Sepse Rama me kapitullimin e ti ndë e Vučićit, qërë bëri disa të kja të mdhaja. Së pari, dha Vučićit rolin lider në Balkan, në përmjet edhe mini Shengenit Balkanik. Së dyti, duke sulmuar Kosovën, në mënyrë më të egrë, të vazhdushme, diskriminuar atë, edhe në pranit e Merkel e ditë e fundit, që bëri? Nuk bëri që tjetër, vetëm se me këto dy element që bëri, i trimëroj ultranacionalistë sërbë, i trimëroj qarqet ultranacionalistë sërbë, i dha kurajo dhe energji ultranacionalistë sërbë, dhe i shpërtheu ultranacionalizëm. Shpërtheu në Malë të Zi, shpërtheu në Kosovë, këto ditë, për të bërë atë që bëri sa u desh tashmë ndërhyrja e këforit, për të thënë ndalë dhe për të vendosën në kufi. Pikërisht për duja të pjusja, a ka rezik të përshkallzohet konflikti a dujdo, nëse për bipikat e kalimit kufitar në Jarin dhe në Brnjak, aty janë tanket e ushtri serbe, shkon aty ministri, shoqëruar nga ambasadori rus, ndërko mbi ato fluturojnë avion dhe helikopter sërb, rus, prodhim rus. Prodhim rus, okej. Prodhim rus, sepse Serbia ka nga mbra pa Rusin, dhe të kuptojmë të gjë. Në këtë aventurë, Serbinë është të ndë Rusia, e cila është interesuar për destabilizimin e Balkanit. Pse është interesuar për destabilizimin e Balkanit? Jo thjesht për Serbinë e madhe apo Serbinë e vogël. Jo thjesht për të marrë Republika Srpska e për të ja dhënë Serbisë, apo për të marrë pjesën e Kosovës. Por dhe pse Rusia është interesuar që ky Balkan mos bëhet pjesë në Bashkimin Evropian. Dhe që mos bëhet pjesë në Bashkimin Evropian, për interesat e saj, duhet të jetë destabilizuar. Pra i frymëzjarreve në Ballkan, sepse Rusia është një fuqi e cila nuk do që Ballkani Perëndimor të jetë pjesë e BE-s. Dhe këtë ka gjetur mekanizmin e Vučićit, Serbisë, e cila firmon si para disa muajsh traktatin e Unionit Euroazian të Moskës, që është një kundërvënie totale e Bashkimit Evropian, për të futur gishtat në Ballkanin Perëndimor dhe nga ana tjetër i frymëzjarreve nëpërmjet Serbisë së radhe, duke armatosur Serbinë, duke e vënë Serbinë lëvizje për krijuar destabilitet në Ballkanin Perëndimor. Dhe kjo është puna që duhet kuptuar me qartë. Dhe Rama i shëbeu kësaj gjëje. Dhe Rama me dashje apo padashje i fryu kësaj flake. Ai trimëroi me qëndrimet që mbajti, me qëndrimet kapitulluese,
me qëndrime denigruese ndaj Kosovës, ai frymzoi i trimëroi ultranacionalistët serb. Tanket ruse në kufi me Kosovën. Si e shikoni, është rastësi kohore që janë vetëm një muaj pas tërheqjes së NATO-s nga Afganistani? Çka padyshim që unë kam thënë që ato ditë që tërheqja e NATO-s nga Afganistani ishte një ngjarje shumë e dhimbshme, shumë negative për gjithë botën demokratike. Të duaj kemi të qartë. Ishte diçka, a ekziston rreziku që të ndodhte e njëjta gjë në Kosovë? Që të krijohet një vakum sigurie dhe këtë vakum sigurie ta zëj Rusia dhe Serbia. Unë nuk besoj që kjo të ndodhi në Kosovë, por unë them ti që pa dyshim ngjarjet e Ballkanit, ngjarjet më fal të Afganistanit, ai dështim, ai kolapsi që psoi bota perëndimore në Afganistan, pa dyshim krijon një handicap të popujt, sepse rreziku është i humbit besimit të bota perëndimore si një umbrellë e madhe mbrojtëse e vlerave, lirive, progreset e rëmëra. Dhe nga ana tjetër, stimulon qarqet ekstremiste, qarqet agresive, qoftë qarqet të tilla si në këtë vend, si atje, qoftë qarqet pasaj me ngjyra fetare, fundamentaliste, radikale, terroriste që janë. Pra, çështja e rënës Afganistanit, pa dyshim që krijon një problem të madh mbar global, dhe pa dyshim do të krijoj dhe krijon probleme të mëdha geopolitike, qoftë në atë zonë, por mund të krijojë edhe në zona të tjera. Prandaj problemi është i qartë, duhet të jetë i qartë për ne. Ne duhet të kuptojmë qartësisht që për të qenë të bardhë në një projekt në Ballkan, duhet të kemi vulën dhe pjesëmarrjen e Bashkimit Evropian. Ta vazhdojmë tek pyetjen. A besoni se ka humbur, është cënuar imazhi i Shteteve të Bashkuara dhe i NATO-s si garant stabiliteti? Padyshim, është cënuar imazhi i gjithë botës perëndimore. Jo vetëm thjesht i njerëzit apo të gjithë botës perëndimore me atë që ndodhen në Ukrainë. Është cënuar. Duhet të rivendoset. Duhet realisht të rivendoset, se ndryshe asgjë nuk parashikon si mund të shkojë ky proces nëse vazhdon në këtë mënyrë, sepse në këtë proces kanë marrë zemër, kanë marrë adrenalin, qarqet më radikale, fundamentaliste, ekstremiste, ata që duan të mbajnë botën në tension, ata që janë kundër vlerave dhe lirive të njerëzit, sepse në fund fundit garancia e për popujt, për vlerat universale, lirit, kush është? Janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, është bota perëndimore, është NATO-ja. Këto janë garancisë, nuk ka garanci tjetër sot në botë. Fatkeqësisht, kjo garanci psoi një tronditje. Unë shpresoj që shpejt të rikuperoj dhe të vihet përsëri në provë për të treguar forcën e saj dhe rolin e saj të madh, ashtu si e ka dhe ashtu siç duhet ta ketë dhe ashtu siç duan ta shikojnë popujt dhe njerëzit të cilët mendojnë për progresin dhe për lirinë dhe për vlerat. Prandaj këtu është çështja. Padyshim që këto kanë një rol, por megjithatë, pavarësisht nga kjo, ajo që ndodhi në Kosovë, unë e theksoj prapë dhe e vi prapë, është stimuluar nga hapësirat që ne, Rama, qeveria shqiptare, i dha Serbisë dhe Vučit në rajon. Nga roli, shiko, pak vite para, kush kishte rolin kryesor në rajon si faktor stabilizues? Ai thotë nuk mund të kemi. A ishim ne shqiptarët? Nuk mund të kemi armiq të përjetshëm. Jo, absolutisht, nga bashkëpunimi, nga hapja e kufive, as armiq për të keqe. Nuk mund të kemi, po shiko, edhe miqt nuk bën me kapitullim. Edhe miqt nuk bën me kapitullim. Edhe aleanca nuk forcohen me kapitullim. Përkundrazi, qoftë ti tregon kapitullim përpara qarqeve ultranacionaliste, ato të hipin mi kokë, siç ndodhi tash. Pse? Sepse del nga reciprociteti. Del nga ajo qenia e barabartë. Ne kishim një gjë me shumë të drejtë, koha na dha neve, që mbas vitit 91, që nga viti 92, rolin lider në Ballkan për stabilitetin e rajonit, për vetë faktorin shqiptar të përhapur dhe për vizionin ton perëndimor dhe europian. Rama e kërëj Vučićit. Rama e da flamurin e lidet Vučićit. Rama ka bërë një vepër që në kundështim me interesat tona kombëtare në këtë mënyrë. Dhe nga ana tjetër, duke sulmuar Kosovën ditë për ditë, minutë për minutë, duke sulmuar Bashkimin Evropian ditë për ditë, minutë për minutë, çfarë bëri? I dha zemër qarqeve nacionaliste serbe dhe anti-europeiste, anti-perëndimore. Duke bërë që ato të hynë aventurave. Dhe hynë dy aventurave, brenda pak kohësh, hynë dy aventurave. Një aventurë i hynë në Maltëzi, një aventurë të madhe në Kosovë. Kjo është çështja. Prandaj duhet të jemi shumë racional. Duhet të jemi shumë të qartë.
Pra, dhe, pra duhet të dish të mbash raporte reale, aq më shumë kur këtë bësh, akoma me nacionalizmat të tila në Serbi, dhe është e detyrueshme në këtë moment, që aleati madh, tjenë vëndet e bashkimit Europian, vëndet që janë të interesuar për rajonin nga bashkimit Europian, bashkimit Europian, Bruxellit, se duhet të vënvullin çdo projekt të zhvillimit Balkanik. Sepse në fund-fundit, ato projekte, vetëm ato projekte, të bëjnë, të pregatitesh, jo vetëm thjesht si të barabartë në një projekt të tërë, por ama të bëjnë, të pregatitesh edhe për standardet e bashkimit Europian, për integrimin Europian. Dhe këtu pasaj integrimi do të vitë diçka tjetër, integrimi është individual. Nuk ka integrimi Europiane kolektive, të harojmë të gjë, pik. Nuk ka integrimi. Integrimi është individual i çdo vendi në bazë standarde që plotëson çdo vend. Nëse ne deri sot jemi akoma s'kemi hapur negociatat, sepse ne nuk kemi plotësuar 15 standardet. Nga 3 u bën 7, nga 7 u bën 9, nga 9 u bën 15 në një vend që të zvogloshin. Nuk kemi se të shemi ne në bas problemi që ka Maqedonia e Veriut me Bulgarinë. Jo, absolutisht. Qose ne do këshim plotësuar standardet, nuk do varëshim fare nga të. Sepse antarësimi është individual, nuk është politik. Është në bazë të standardeve që realizon. Fatkesish, ne kemi shkuar mbrapa me standardet. Pra këtu është problemi jonë i madh, tjetër problemi i madh. Që ne po largohemi çdo ditë nga Bashkimi Evropian. Sepse kjo qeveri ka falimentuar, sepse kjo qeveri dhe nuk do Bashkimi Evropian. Duhet të kuptojmë qartë. Rama nuk e do Bashkimi Evropian. Rama do lindjen. Pse? Sepse Bashkimi Evropian nuk pranon autokratët. Bashkimi Evropian nuk pranon deformimin e demokracisë. Bashkimi Evropian është ambienti më demokratik. Vendi i autokratëve është lindja. Rama shikon modelin dhe vendin ku mund të mbjetojë lindjen. Prandaj në vetvete, me gjithë gjërat që bën, pengon integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Unë them diçka. Sot kur mini Schengen i Ballkanik mori atë goditën fatale përfundimtare të tij, u mendoj se Rama si tellalli i Vučićit në të projekt duhet të bënte një gjë, kishte vetëm një gjë për të bërë sot. Dinjitoze po ta bënte, tipi të dorëheqen. Rama sot do të tipi të dorëheqen. Do ditë të thoshte, kam kaq vite që mbroj të projekt, që bëj luftoj të projekt, pa mësi qëllimeve, ky projekt u varros. Ai do tipi të dorëheqen. Do thosh do të kishte guximin dhe të pranonte dëmet e mëdha që ka krijuar Shqipërisë shqiptarëve me këtë projekt, dëmet e mëdha që i krijoi rajoni duke mbështetur projektin e Vučićit, dhe dy tipe dorëheqen sot. Këtë mund të thotë bënte një lider i përgjegjshëm, racional, i cili edhe po të thjesë gabimin do të kishte bërë padashje, do pranonte gabimin dhe do të tipe dorëheqen. Kjo është çështja. Por tu s'kemi të bëjmë gabim me padashje. Tu kemi me element qëllimshëm për të mbajtur Shqipërinë jashtë Bashkimit Evropian, pra të thash, për ta çuar në lindje. Gjithsesi situata në veri të Kosovës vazhdon të jetë tensionuar. Të dyja palët duket se kanë hyrë në një hapësirë ku janë të dyja me shpatulla pas muri, nuk mund të bëjnë pas. Sa më tepër që nëse kemi parasysh domthonjë që janë edhe zgjedhjet në Prag, në Kosovë, edhe pak muaj më pas në Serbi. Ilir, si mund të dilet nga çfarë kërkon Kosova? Çfarë kërkon Kosova? Reciprocitet, nuk kërkon supremaci. Nuk kërkon revansh, kërkon reciprocitet. A ka gjë më thelbësore në marrëdhënien midis dy vendeve të pavarura se sa reciprociteti? A mund ketë marrëdhënie midis dy vendeve sovrane pa reciprocitet? Nuk mund ketë. Se ajra i bësh njëra është koloni, tjetër është kolonializëm. S'mund ketë. Qëllimi final i shqiptarëve është që njohja reciproke. Në këtë klim të tensionuar, a mund të ketë njohje? Po, unë them se qëllimi final i shqiptarëve, qëllimi i madh i shqiptarëve nuk duhet të jetë njohja reciproke. Pra nuk duhet të sakrifikosh asgjë, nuk mund të sakrifikosh gjithçka, edhe dinjitetin dhe suverenitetin për njohjen. Se dysha ari jepi gjysmë e Kosovës, Serbisë dhe njëherë Serbia. Ato deshin të bëshin me ndryshimin e kufive, pa kur para. Ajo ishte. Jepi gjysmë e Kosovës, Serbisë, pjesët më të rëndësishme, edhe të njëjtë Serbia. Zgjidhja e dhimbshme. Kjo ishte pasaj. Po pse ky është? Ore, do apo nuk do Serbia? I pëlqen apo nuk i pëlqen Serbisë? Kosova është një realitet i pavarur, sovran. E një apo nuk e një Serbia? Kosova është një realitet i pavarur, sovran. Pra, objektivi madhor i Kosovës nuk duhet jetë njëja e Serbisë. Absolutisht do të përpiqet, do bëj, dialogoj, që të njëjtë, po të njëjtë në mënyrë reciproke, edhe si dy vende sovrane.
objektivi i madh i Kosovës është të forcoj sovranitetin e saj, është të forcoj përkatësinë perëndimore të saj, është të përshpejtoj ritmet e saj drejt bashkimit evropian, drejt NATO-s. Këto do të jenë objektivat madhore të Kosovës. Njoha nga Serbisë, nga Kosovë, mund ta njohë, e njohë se njoha Serbia Kosovën. Nuk varet vetëm nga Kosova, nuk varet shumë nga Kosova, varet nga Serbia. Varet nga qarqet serbe, si do shkoj kurba e nacionalizmit serb brenda Serbisë. Si do shkoj nëzitja Rusis që i bën Serbisë. Si do shkoj në lidhjet e Serbisë me Rusinë. Janë element që nuk lidhen me Kosovën fare. Pra Kosova duhet të punoj shumë e qetë në dëtim në dialogu me Serbinë, shumë e qetë, është tensionuar, duke qënë korekte, duke respektuar dhe në fund sovranitetin e saj, dhe gjitha përpjekët e Kosovës duhet jenë në rrugën e saj perëndimore, në rrugën e saj europiane. E qartë, flasim për një tem krejt tjetër, po që ka zënë vëmëndje në opinionit publik, gjithashtu, gjatë ditëve të fundit. Do në lufta frontale dhe krejt e papritur e Sali Berishës kundër Lulzim Bashës. Shiko, unë nuk e shofë. A mundet donë të shmange i këj konflikt? Shiko, unë nuk e shofë shumë, nuk është se ka në luftë. E quan ish kryetari, ta kthej mande nga ka ardhur. Jo, unë e shofë ndryshe këtë qështje. Duhet jemi të qartë dhe realisni një gjithë, koshjent. Unë dojmë shumë transparent me juve. Pa dëshim që Partia Demokratike është momente shumë të vështira të saj. Duhet ta kuptojmë qartë. Është momente shumë të vështira të saj për atë që ndodhi në zgjedhjet, për atë që ndodhi me ish kryetarin e partisë, liderin tonë, themelusin, atë inspirusin dhe implementusin e demokracisë shqiptare në këto 30 vite dhe fundit. Pra, është një moment të vështirë për demokratikë, duhet të kuptojmë qartë që. Problemi është, si do dalin në këtë moment. Jemi një moment ku nuk respektuan emisionet, ku bajpasuan emisionet, ku morën vendime individuale, ku Partia Demokratike u për para fakteve të kryera. Gjë e cila pa dyshim nuk ka, është jo e përputhshme, jo vetëm thjesht me statutin, po as me vlerat demokratike të një partie demokratike, ku do dominoj kolegialiteti. Transparenca, respektimi misioneve, diskutimet e gjëra për parë se me rëndime këtë nësishme. Një term mjekësor, bypass. A mundet dojnë që bypassit ishte vetëmja zgjidhe për të kaluar stenozën, sepse ishit në një gjendje stenoze? Jo, tashti jemi një gjendje stenoze, dhe tashti si mund të kalohet kjo gjendje. Doni ishte mbyllur, o do shpallë i non grata nga shtetet e bashkurat Amerikës, gjithë partia demokratike, dhe ose do në të sakrifikoj individualisht do t'i Berisha. Nuk është shujli, nuk është shumë. Dijoni, më beson mua, nuk është shumë. Unë kam gogja eksperiencë të gjerë. Ju ti me ndonë që shtetet e bashkurat Amerikës, vëndin më demokratik në botë, si në unë për unë kam absolutisht maksimumin e afeksionit dhe të vlerësimit, është i cili bazohet mbi lirinë, demokracinë, transparencën, bazohet mbi kushtetutën amerikane, bazohet mbi ligjin, të thotë ty si parti mos respekto statutin tëndë, unë nuk e bën kur, disiplinën. Të thotë ty si parti mos respekto institucionet e tua, ja, nuk ndodhë këtë gjë. Nuk mund të thotë, jo, nuk ndodhë, nuk ka ndodhur. Ndodhë, e bëm ne këtë gjë, nuk e bën ata. Ja, jo, mos i bëm fajë atyre. E bëm ne këtë gjë. Kush ne? Ne, Partia Demokratike. Sepse ne nuk respektuam misionet tona. Sepse u morën vendime të fundit, natën e fundit, individuale, për çështje kaq madhore, që dushin diskutuar ditë e javë të tëra së bashku, dushin shtruar në forumet, si çështë statuti i Partisë Demokratike. Pra mos paqësojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për këtë gjë. Absolutisht jo. Ne do të shikojmë të punën në mënyrën si funksionon mekanizmi jonë i brendshëm në Partinë Demokratike. Si funksionojnë institucionet tona, sa janë demokratike të vërteta, sa janë gjithë përfshirëse, si diskutohen çështjet aty. Ky është problemi. Dhe prandaj unë them diçka, që Partia Demokratike sot është në momente shumë të vështira, edhe për të gjë. Si do dali? Unë, si Tritan, gjykoj që ka një rrugë vetëm. Lëvizje e bazës, shkundja e bazës, dialogimi me njerëzit, vënja njerëzve në kushte për të menduar, dhe për të racionalizuar dhe parë pas e vendimet e tyre, gjithse kush, është i lirë
të ketë gjykimin e tij dhe vendimin e tij personal, siç ja thot zemra dhe mendja e tij. Kjo është demokracia. Por ama njerëzit duhet nxitur të mendojnë, duhet nxitur të kërkojnë demokraci, duhet nxitur të kërkojnë transparencë, duhet nxitur të kërkojnë respektimin e rregullave baze në partinë që është statuti. Duhet nxitur të respektojnë kolegialitetin, të kërkojnë kolegialitetin në një forcë politike si Partia Demokratike. Dhe prandaj unë e konsideroj këtë lëvizje që po bën Berisha të shëndetshme. Shumë të shëndetshme. Sepse po lëviz Partinë Demokratike. Po lëviz njerëzit, po i bën të dëgjojnë, shtrojnë mendime, dikush është po, dikush jo, dikush është dakord, dikush është kundër. Kjo është debat, është hap debati në Partinë Demokratike. Pra, Partia Demokratike ka dalë nga ajo qenia e statu quo-s. Dhe ka filluar të zgjidhet. Po me simptomat e qarta të një përçarje. Jo, nuk kanë përçarje fare, më vjen shumë që mos keni fare frikë. Nuk ka për të pasur asnjë përçarje. Debati nuk sjell përçarje, përkundrazi. Përçarje sjell këneta. Jo lëvizje ujit. Debati, nëse debati pasaj në fund fare drejtohet dhe futet brenda sioneve, siç do ndodhi, nuk sjell përçarje. Dhe tash i sioni vetëm që mund futet ky debat është Kongresi. Ska tjetër. Këshilli kombëtar u bypassua. Kaloi. Iku, doli jashtë loje. Pra, nëse do ishte respektuar që fillim këshilli kombëtar, nuk do kishte ndodhur nevoja për të diskutuar me njerëz. Se këshilli kombëtar merrte vendimet e tija, ose mund të thoshte ja drejton Kongresit. Kongresi mund të thoshte nuk do ketë një kongres anti-amerikan, ka thën zoti Basha. Shiko, unë mendoj ndryshe. Unë kam kritikë një mendim tjetër. E para punës, askush nuk mund të ndalojë një kongres, nëse si në bazë statutit mbledhen firmat për një kongres. Askush mund të ndalojë. Ti mendon se në Amerikë, nëse një parti në bazë statutit do mbledhë firmat për të organizuar një kongres saj, mund të ndalojë një kongres i tillë? Jo, është demokraci. Amerika është bazuar tërë mbi konceptet demokratike dhe zbatimit të statuteve apo të ligjeve. Pra, nuk ndodh kjo gjë. Nëse të mbledhen firmat, kongresi është detyrueshëm. Dhe kongresi nuk ka kongres anti-amerikan Partia Demokratike. Ti mendon që Tritan Shehu është anti-amerikan? Në ka njëri pro-prendimor, pro-amerikan, pro-pran, mund të mund, si shumë të tjerë. Partia Demokratike, veçanisht në themelit e saj, në bazën e saj, në të gjithë që në sinë e saj, është pro-amerikane, pro-prendimore, pro-shtetet e bashkuara të Amerikës, pro-Bruxellit, pro-NATO-s, gjithë me rast, sepse ne kemi luftuar për të gjë që në fillim. Kjo është futur në genin tonë. Pro-amerikanizmi dhe pro-europianizmi është genin e Partisë Demokratike. Pa askush kanë mund të bëjnë kongres. Absolutisht, nuk duhet të fshihemi mbas të tilla parullave. Ne duhet të organizojmë kongres normal, por të diskutojmë një sekond për suar për problemet tona, jo për problemet e Amerikës, për respektimin e statutit të partinë tonë, për respektimin e transparencës në partinë tonë, për respektimin e institucioneve të partinë tonë, për të bërë njerëzit të mendojnë. Qoftë duke menduar ndryshe nga një tjetri. Dhe për të arritur pasaj një qëllim në një mendim unik ose ku dominoni shumicë dhe për të ndjekur pasaj atë shumicë e cila mendon kështu. Dhe në këtë mënyrë neve evitojmë jo çarjet, por edhe përplasjet. Është vetja mënyrë që një parti si Partia Demokratike kaq e madhe, kaq e gjerë, Partia Demokratike është parti ideologjike shumë e madhe. Nuk është një parti me 2%, 3% që mund të jetë pronë dikujt. Kjo është një parti gjigante që ka një rol të zakonshëm në historinë shqiptare. Që vetëm ka merita të zakonshme, gabime kemi bërë. Kemi bërë gabime, absolutisht. Kush ka bërë gabime? Por ama merita dhe vlerat e kësaj partie, që nga viti, që nga momenti që kena dita që u krijua, janë të pallogaritshme. E Sali Berishës për fatin e tij personal apo për fatin e Partisë Demokratike? Jo, nuk e gjykoj. Unë gjykoj dhe mendoj që kjo është një betejë. Kjo është një lëvizje, mirë themi, ti lëm fjalët betejë, luftë, përplasje. Kjo është një lëvizje për të gjalluar Partinë Demokratike, për ta bërë më transparente, më të gjerë, për të bërë anëtarët e Partisë Demokratike të mendojnë, të gjykojnë dhe pastaj të vendosin siç ato zemra dhe edhe truri i tyre. Absolutisht, është e drejtë e gjithsekujt. Dhe të gjithë pastaj do të jenë të mirë pritur së bashku në Partinë Demokratike, pasi të merren vendimet përkatëse. Kjo është e vërtetë. Kështu jetojnë. Vetëm shumë mund të mbijetoj një forcë politike e madhe si Partia Demokratike. Dhe kështu na mëson të mbijetojmë dhe të punojmë dhe mësimet e mëdha që na vijnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duhet largohet Basha? Unë nuk them as largohet njëri, as mos largohet njëri. Unë them duhet gjalluar Partia Demokratike, duhet i bëjmë anëtarët e Partisë Demokratike të mendojnë, të gjykojnë, të debatojnë,
do t'i vëmë në punë institucionet e Partisë Demokratike, do të marrim vendimet brenda institucionet e Partisë Demokratike. Po ju thoni që kuvendi është një institucion. Kërkoni të tritet. Përse duhet të tritet një? Dhe çfarë do të diskutoj, cila është tema? Tema është së pari kjo njëherë. Si do vëmë lëvizje Partisë Demokratike? Si do dalim nga kjo situatë e vështirë ku jemi? Si do bëjmë që kjo Parti Demokratike të jetë me gjithmonë Parti Demokratike, duke respektuar rregullat e saj të brendshme, demokracinë e saj të brendshme, institucionet e saj, statutin e saj, si do bëjë një luftë politike më të mirë për të ardhmen, për të kundërvendi regjimin që po e çon Shqipërinë nga dita në ditë në humnerat e lindjes. Këtu është problemi. Pastaj vendime si do i marrë ky kongres për individë të veçantë, për grupe të veçanta është gjë më e parëndësishme. Ja po ta them dije. Për mua si Tritan Shehu është gjë më e parëndësishme. Un kam qenë kryetari i Partisë Demokratike dhe un kam mendur heqen kur un vazhdetit. Në 97-ën. Më gjithë nuk shë fare për gjithë jemi. Ne u insultuam, u agresuam nga rebelimi komunisë në atë periudë. Dhe unë dhe është dërheqen. Mbaroj balotajji, të nesë në dhe është dërheqen. E vatë me vullnet lirë, apo i imponuar nga Berisha dhe entourazhiti? Shiko, me vullnet kretër njësa Berisha, asë nuk e dinte që unë përgatita letën për të ndrejqe, pa e kam quar Saliut me zarfë dhe ka lexuar atje, në zyrën e vetë. Ta di shiqë, bile ase kam biseduar me Saliun atë gjion që doja hap dorëqen dash dorëqen. Çfarë thanë as don? Mund ta kuptoni. Jo, dorëqen mund ta zgjidh normal. Një rast don që ju nuk keni folur, nuk keni shprehur ndonjëherë. Humba zgjedhjet. Humba zgjedhjet, ka pik. Unë jam kryetar, humba zgjedhjet dash dorëqen. U konsultuat me njëri paraprakisht? Me veten time. Ja po ta them kështu. Me konsciencën time, me veten time. Edhe kam çuar Saliut me zarf, ja kam çuar. Edhe as nuk i bër as insinuat njeriu për të punë. E mora një vendim personal, sepse do rregjer vendim personal. Nuk është kolegjal, nuk është kolektiv. Unë bashkë edhe tash mirë u bafshim nga drejtuara e kryetarit. Ja çohet, po pse ai që presidenti i Republikës? Po ta çoj pati president, po tashim një zonë të themi jashtë janë. Pse Sali Berisha kanë qenë një nga figurat më të rëndësishme të demokracisë. Që lideri i së dhe unë për respekt do njoftoj atë. Si do bëja? Për respektin që kisha ndaj tij, absolutisht. Dhe kjo është e vërteta. Nuk ma imponuar kërkush. S'ma ka kërkuar kërkush. Për kundër mos ka pas interferenca që mos e bëja, sa për njëftim. Nga kush? Nga tjerë, ja Shqipëris. Por, unë e në gjukova që duesh bërë. Interesante kjo, donë? Po, shumë interesante. Por nuk janë gjaj që unë si kam pizduar asë njerë. Dhe që unë e bërë, se unë e gjukova. Kërkuan donë që nga ndërkontar që mos u largoni. Nuk kam nevë, nuk duat asë gjesë më shumë. Donë që ofse ju nuk do largoheshit, nuk do vinde, nuk do gjele i vëndin poshtë dhe nuk do të tejnë të dy Berisha. Sepse unë e gjukova që duhesh ndërhiqja. Duhesh, ishe do mëzdoshme. Shumë për arsyet që unë i kësha të qarta në mëndin time. Pra, nuk është problemi që kongresi për një individa për tjetërin. Kongresi duhet të mblidhet për të kanalizuar këtë levizje që ka filluar, këto fortore, që unë mund t'i bëti dikush tjetër, vetëm Berisha mund t'i bëjë një vend, një tjetër mund t'i shkojë në një qytet tjetër, është e drejtë gjithse kujt kjo gjë. Ashtu si është dhe e drejta antarësisë t'i ndjeki, t'i dëgjoj me vëmendje. Disa deputete ndjekin zotin Berisha. Kush do të ndjekë? Pse mos e ndjekin? Disa të tjerë jo. Pse Berisha është kulaku që zotë ndjekin? Jo, jo. Po çfarë flas në zotëri mua na jeni zonë? Triskën e frontit ja hoqën. Triskën e frontit ja hoqën. Zonjeri duhet ka të drejtë të dëgjoj, të bëj, nëse se dëgjon sallat, atë është televizor, ta dish. Po. Ç'n si ka? Pra, un bile, un si tritan, un stimuloj të gjithë të kenë këto gjëra. Të dalin të flasin, të japin mendimet, të dialogojnë, takojnë anëtarët e partisë kudo, në çdo degë. Të bisedojnë me ta, të rrajnë mendimet me ta. Janë apo s'janë dakord njerëzit me të? S'ka rëndësi fare. Rëndësi ka kjo që arrihet në lëvizje mekanizmi i madh i antarësisë PD-s, militantës, simpatizantës, ata që janë kolona jonë më e madhe. Themeli jonë i pavdekshëm janë ata. Të tjerat ndryshojnë, ata nuk ndryshojnë. Pra, duke bërë këtë gjë, padyshim që Partia Demokratike vjen në lëvizje. Njëri fillon mendojnë, rëndësi ka që njerëzit fillojnë mendojnë të dalin nga apatia, të dalin nga këneta. Edhe pavarësisht mund të kenë mendime pro kundër s'ka asgjë të keqe. Kjo vetëm prodhon lëvizjen. Forson, ama pasaj kjo lëvizje duhet drejtuar, futur, brenda institucioneve, që mos jetë kaotike, se ndyshe është kaotike. Dhe brenda institucioneve pasaj merren vendimet, mbasi shkryuar opinioni gjithse kujt, nga gjithse kush që është pjesë e institucioneve, e forumeve, merren vendimet e veta, si që mendon ai. Absolutisht, pas interferencë. Kjo historika ka shumë element konspirativ. Jo, s'ka si konspirativ. Jo, don kjo që ka ndodhur, kjo që ka ndodhur mes në Partinë Demokratike. Për shembull, ti jap 2-3 elemente, zoti Shehu.
Një element është doon që thot zoti Basha, janë disa gjëra që i din vetëm unë dhe doktori dhe ju kur s'keni për t'i marrë vesh. Nuk hyjnë të gjëra fare. Është ndonjë diçka tjetër për shembull që ka thënë që shton tashmë publikisht që disa deputet të Partisë Demokratike janë thirrur në ambasadën amerikane. Po çfarë ke që ka? Ambasada amerikane është juve ju ka thirrur dhe çfarë ju ka thënë? Po kam qenë dhe un kam bisituar. Normal si mik. Unë e konsideroj miqtë e mi ata. Më të mirë. Unë historikisht kam qenë një mik i ambasadës amerikane gjithmonë. Që nga data, sa po them dhe datën, po duash ta dish, që nga data 18 mars e 91-shit, kur erdhi misioni amerikan në Hotel Dajti me Chris Hillin, që ishte. Që nga ajo ditë, ai hapi ai. Edhe unë që nga ajo ditë kam qenë mik i tyre. Se qelloi që për ta thënë tash, qelloi që ato ditë që Krisi e të nesme që Krisi erdhi në Tiranë usmur. Edhe më thirrën mua. Unë isha kandidat për deputeti i PD-s, janë në shtëpi në 10 natë më thirrën edhe Krisi është mur. Ka qenë ndishtë se ju jo, animator. Jo, por nuk që në gjë shumë të rëndë, ndërsa antibiotik kaloi, një diçka ishte, por ishte i shqetësuar shumë se në ambient sa pëshir arritur. Kishin dy ditë çarit në Shqipëri. Po të kthehemi 30 vjet, 30 vjet më vonë. Pra, tani po do të ju kanë thirrur dhon sepse është tjetër kurioze që kërkon terapi. Unë vetëm me kënaqësi takoj. Çfarë ju Po sa atletë që paraqiten nuk kanë si fare këtu. Paraqiten argumenta bindse ju bindën. Jo më jo çfarë. Ata janë miq tan. Kanë etikën e tyre, din të dialogojnë, din të respektojnë mendimet e tjetrit. Kur ti ke mendimet e qarta në veten tënde, din të respektojnë dhe ty absolutisht. Nuk ka kështu çështë. Po parashikoni që unë takoj në ambasadë amerikane, franceze, italiane, greke, është normale. Është normale janë miq tan. Janë aleatët tanë të mdhenjë. Është knajsi të bizosh me ta. Gjithmonë, është knajsi. Edhe unë gjithmonë i knajsi kur ndaj mendime me ta. Qoftë kur qoftë që do të që mos rini me një këmbë tek e kaluara. Qoftë nuk je dakord për disa gjëra, s'ka gjë të keqe. Duhet të ngjash janë. Qyse kush dialogon me shumë respekt, edhe nëse dy nga 10 çështje nuk përputhen, s'ka gjë të keqe këtu. Nuk ka unitet mendimi dhe veprimi, vetëm kone komunizmit ka pas unitet mendimi, unitet dhe çelikt. Do të kuptojmë. Zotë Shehu, të falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve. Një hapësir fare të shkurtë publicitare dhe në pjesën e dytë të emisionit do jem me kryetarin e grupit parlamentar dhe nën kryetarin e Partisë Demokratike, që do flasim pikërisht për të njëjtën temë, zotin Alfred Rushaj. Publicitet. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë me nën kryetarin e Partisë Demokratike dhe kryetarin e grupit të saj parlamentar, zotin Alfred Rushaj. Mirëmbrëma, faleminderit për ndaluar çështën. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. E morët këtë post kaq të rëndësishme në moment shumë delikat për Partinë Demokratike, dohon që është kryetari aktual në konflikt të hapur me liderin historik. Ky konflikt, ndoshta nga më të rëndët në Partinë Demokratike, a mund të ishte shmangur? Si Babaramo, që ka një debat, kjo është e qartë. Do t'isha i pas një qertë nëse do thoja që çdo gjë po shkon mirë, situata është shumë rëndës. Pastaj karakterizimi i saj si konflikt, gjithashtu më duket e përshkazuar. Ka një debat, që po zhvillohet prej sa kohësh, është një debat emocional në fakt, midis demokratësh. Duhet keni parasysh që Zoti Berisha ngjall shumë emocione tek të gjithë ne demokratët. Ne jemi rritur, pjesa më e madhe jonë është rritur, duke parë betejat opozitare të Zotit Berisha, është rritur në një parti ku Zoti Berisha ka qenë absolutisht figura e saj qendrore. Pra që thua që situata është rozë, nuk është, që nuk ka debat gjithashtu, nuk mund të thejmë sepse debati është dhe është i konsiderushëm, por kjo gjë mendoj që nuk mund të karakterizohet si konflikt dhe shpresoj që me kalimin e kohës, kur emocionet fillojnë dhe të bijen, të gjithë njerëzit përfshirë në të, do të mund të identifikojnë gjën që është më logjikshme dhe më arsyeshme. Që është? Atë vendimarrje që është bërë, që sot mund duket pragmatiste, por që në fakt ka eliminuar një konflikt të vërtet ndërmjet Partisë Demokratike dhe një partnerit të rëndësishëm si që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Po, a mundet do në mos shkele I statutit, do në të thireshin institucionet, do në të veprojë si pas procedurave normale? Dhe gjo, ka diskutime nëse është shkelë statuti apo nuk është shkelë statuti. Zoti Berisha, e kam dëgjuar atë argumentin që Zoti Berisha dhe tjerët kanë për çështjen e vendimarrjes statutit. Zoti Basha e ka bërë të qartë që në fillim që kjo është diçka që në gjykimin e tij I takon është një kompetencë e kryetarit të partisë, por që është më rëndësishme ka bërë të qartë jashtë saj edhe arsyet pse e ka marrë këtë vendim. Këto arsye mbi të gjitha I ka thonë që I lidh me dy çështje. E para, çdo gjë që ka të bëjë me vendimarrjen I takon atij, pra përgjegjësia politike, morale çdo gjë takon aty. E dyta, e ka bërë këtë për të eliminuar një apo minimizuar, sepse nuk mund të eliminohet, kjo ka qenë qartë, një debat të ashpër apo pozicionim të ashpër ndërmjet palve, duke pasur parasysh ato çfarë thash pak më parë, emocionet që do të ngjallte kjo lloj vendimarrje. Me sa shikoj don gjithë juve që e mbështesni këtë vendim të Zotit Basha, e keni një tekst gati don që përsërisni, don që mua më ngjason pak me monologun e Mark Antonit. Monologun e Mark Antonit të Shakespeare-it, ku thot don mi qytetar roman s'ka mardhur Tavaros, po ta lëvdoj Cezarin, don jepni pa fund, don Cezarit tua jepni pa fund lëvdata, por ka një por të madh në fund. Shikon të garantoj që nuk ka asnjë që ka bë një tekst të gatshëm që ne e përsërisim. Kjo është diçka, edhe këtë e them me sinqeritet, është diçka shumë emocionale, shumë delikate për secilin nga ne, pavarësisht se si ju duket juve. Për një arsye, unë vetë nuk besoj që Zoti Berisha ka marrë në njëherë lek gjatë ushtimit dhe tyres ti. Si që nuk besoj që dikush madi mund të ullë dhe të këtë guzuar të bëj pazar Zoti Berisha. Por, të vitë por, kjo është diçka jashtë pra vendimarrja ndaj ti për shumë arsye nuk varet, pra e ka marrë dikush tjetër. Vendimin e ka marrë sekretari amerikan I shtetit. Dhe Zotit Basha I është dasht të merret me pasojat që ky vendim do kishte në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është diçka e ngjashme që kur po e krahasoj vjen një emergjencë, gjë e parë që mund të bëjë dikush është të minimizoj pasojat e goditjes. Prandaj pavarësisht si ju duket juve, në fund të ditës ajo çfarë është e pranueshme është që vendimarrja pavarësisht sa e vështirë ka pas në konsiderat interesin cili do të ishte interesi më I mirë afatmesëm, afatgjatë I Partisë Demokratike dhe I Demokratëve padyshim. Po mendoni se duke u nisur për mirë, po e përçan Partinë Demokratike, po e ndan? Tani, një nga arsye që Zoti Basha ka marrë përsipër I vetëm vendimin, e ka marrë të vendimarrje vetëm, ka qenë pikërisht për të eliminuar këtë lloj përçari që ju thoni. Pra ka marrë përsipër përgjegjësitë e vendimit, I vetëm pikërisht për të eliminuar këtë lloj përçari për mos I vënë përballë njëri tjetrit demokratët. Kam dëgjuar gjithashtu Zotin Berisha që thotë që në asnjë mënyrë nuk do dhe nuk lejoj që të përçarët Partia Demokratike. Ne demokratët nuk është që kemi shumë alternativa përveç se për qenë bashkuar, sepse kjo është vetë një mënyrë për të mundur Ramën, për të mundur qeverisën e ti. Po si mund të bashkohet, ku ndërkohë Zoti Berisha kërkon shkarkimin, largimin e Zotit Basha, do në thotë të kthehet andej nga ka ardhur. Si mund të bashkohet, si mund të arrihet ky bashkim? Shiko, ky është një moment I parë, vendimarrja nuk ka kaluar shumë kohë që kur është bërë dhe unë e kam dëgjuar Zotin Berisha të artikuloj këto fjalë, kam dëgjuar edhe akuzat në kryetarit të partisë për cilat për së vërtetës nuk ndajt njëti mendim me të. Por pavarësisht kësaj,
të dy kanë shprehur pozicionin të qartë që nuk do të lejojnë përçarjen e partisë, do bëjnë çështën mundur të gjitha gjërat që do kanë mundësi për të mos e përçarë partinë. Pra nëse këto dy janë personat që ju thonë mund ta përçajnë partinë, dhe të dy thonë që nuk do ta përçajnë partinë, nuk kam arsye të besoj që partia do të përçahet. Në fakt vetëm një lider do ketë. Në fund të kësaj ose do jetë zoti Basha ose zoti Berisha. Shka, zoti Basha sa po ka marrë votbesimin e 85% antarëve partizë demokratike. Sa po e ka marrë, nuk ka ngaluar pak muaj që nga marrë të votbesimi, kështu që unë nuk besoj që ka njëri dyshim që ai është kryetari legjitim i partizë demokratike. Pavarësisht komenteve, paknejësive, apo të tjerë gjërës e natyre që dikush mund ketë. Por në ndërkohë këtë legitimitet e mori duke u krijuar njerëzve besimin se ai ka besimin e zotit Berisha. Dhe zoti Berisha po kërkon një kuvend të jashtëzakonshëm si detonator për ta larguar zotin Basha. Mendoni se mandati që mori pak muaj më parë do nuk ishte një çek i bardh, le të themi, ose një diçka do në e dhënë përjetësisht. Jo, mendoj që mandati që mori ishte një çek i bardh, por padyshim një përgjegjësi për të marrë vendime të forta, dhe nuk ka asnjëri dyshim më të vogël që zoti Berisha ka qenë dhe është një figurë shumë e rëndësishme dhe qendrore e Partisë Demokratike. Thënë këto, gjithashtu unë besoj që mandati i zotit Basha është i qartë, sepse siç edhe vetë zoti Berisha ka pranuar, nuk është që ai është përfshirë në çështjen e temi të vendimarrjes së Partisë Demokratike, nuk është që është përfshirë në, nuk ka qenë aktiv në vendimarrjen e Partisë Demokratike, dhe kjo në fakt është e vërtetë. Kështu që votbesimi i dhënë nga demokratët është për kryetarin e partisë, i cili vazhdon të jetë kryetar legjitim i saj. E quan fasad të opozit fasad të kësaj qeverie. Si është mënyra? A jeni ju dakord me mënyrën se si po bëhet opozita? Kush e quan opozit fasad? Berisha. Jo, nuk jam dakord me këtë lloj etiketimi që nga kryetari i saj deri tek antari i saj më i thjesht, në kuptimin tek ai që nuk kanë asnjë asnjëllë posti, për ditë kanë bërë opozit dhe kanë bërë opozit fort. Zoti Berisha vetë, jo pak raste, ka vlerësuar duke filluar që nga, po them, më të fundit, fushatën që bëri Partia Demokratike dhe kryetari i saj, si një nga më të mira që është bërë në herë. Ka vlerësuar programin që ka paraqitur Partia Demokratike dhe kryetari i saj, si një nga më të mira që është paraqitur në një herë. Ka vlerësuar shumë vendimarrje dhe pozicionet të opozites si një nga më të mirat që janë ndërmarrë në njëherë në pozitë. Për të mos thënë diferencën që ai vetë ka thënë ka ndërmjet Lulzim Bashës dhe Ramës. Pra unë nuk ndajt një dimendim për kundrazi, them që opozita ka qenë një opozit e fort në gjitha dimensionet e saj, dhe dhe vazhdoj tjetë e tjilë, pavarësisht tyre kësaj problematike, jo të vogël që kemi të shi, për shkak të vendimarrjes që erdi rezultati vendimit të Departamentit Amerikan të Shtetit, por opozita do vazhdoj të jetë në lartësinë e detyrës saj përballë interesit publik. Në konfigurimin parlamentar kemi dy propozime. Njëri i juaj i Partisë Demokratike që kërkoni reformë territoriale, çka nën kupton mos gabojmë ndryshime kushtetuese. Ndërkohë nga ana tjetër Partia Socialiste kërkon gjithashtu ndryshime kushtetuese në funksion të zgjatjes së afatit të mandatit të institucionit që kryen vettingun e
e reformës në drejtësi të gjyqtarëve dhe të prokurorëve. A konvergojnë të dy kërkesa? Unë do t'i merë ato shkputura pa lidhje me njëra tjetrës. Të dyja kërkojnë votat e njëra tjetrës? Dhe Babaramo, ka shumë gjëra në këtë vënd që janë bërë dhe do të bëhen me votat e palët përfshirë. Çështja është, pra ky lloj bashkëpunimi që nga 91-shi dhe këtej, është ka ndodhur vazhdimisht se nuk ka mundësi tjetër që të bëhen këto reformash. Por ajo çfarë është e rëndësishme të sqarohet është cilat janë motivet, arsyet nga niset njëra apo tjetër reformë. Ne reformën territoriale e konsiderojmë si diçka të rëndësishme, pjesë e disa ndryshimeve që duhen bërë në sistemin tonë ligjor, përfshi dhe atë kushtetues në qofë se është nevoja, me gjithë se reforma territoriale ka më pak nevojë le temi të rishikoj kushtetutën. Por, e rëndësishme thashë në këtë mes është motivi pse. Ne kërkojmë ndryshimet të reformës territoriale, duke u nisur nga çfarë ka ndodhur që nga 2015 mos gaboj kur ky legislacion ka vendosur këtë lloj ndarje administrative. Në atë kohë u shit që arsyeja pse duhet bër do të ishte shkurtimi i shpenzimeve që sipas Partisë Socialiste në atë kohë bëheshin dhe kryeministri Rama bëheshin me tepri dhe ishte abuzime, si dhe ofrimi i shërbimit lokal tek qytetari. Çfarë shohim ne pas 7 viteve është që ka ndodhur tërësisht e kundërta. Pra e para shpenzimet janë shtuar, e dyta qytetarët i marrin shërbimet me kosto më të madhe, me cilësi më të keqe dhe më larg në kohë. Kjo është diçka në fakt që ne kemi paralajmëruar që në atë kohë dhe kemi qenë konsistent të pjesë. Pse? Sepse qëllimi vërtet nuk ka qenë ky. Qëllimi vërtet ka qenë një ndarje territoriale që të shërbente të jepte avantazh të pandershëm dhe Partisë Socialiste dhe Edi Ramës në përmjet një ndarje të njanshme të reformës. E njëta gjë që ndodhi edhe me ndryshimit kushtetuese të fundit. Pasi ra dakord me rreshtin e 5 qeshorit, në mënyrë të njëanshme, në mënyrë tërësisht të paligjshme, në kundërshtim me çdo parim i cilin mbështeten zgjedhjet lira të ndershme, ndërhyrin kushtetutë për t'i dhënë vetes një avantazh të padrejtë, të pandershëm, të paligjshëm në krahasim me opozitën. Duke pas parasysh këtë lloj gjëje pra, ne kemi kërkuar që të rishifet reforma territoriale, së pari për t'i ofruar qytetarëve shërbimin me cilësinë e duhur, në kohën e duhur, por edhe për të minimizuar shpenzimet e kota që po bëhen. Aktualisht janë 61 bashki, ju si e konceptoni, sa duhet jenë? Po kjo nuk është çështje numre, është Lulzim Basha. Po nuk është çështje që... Çështje projekti, në ky projekti në analizë fundit shkon tek numra. Don ju e mendoni don me një numër më të madh se aktuali apo më të vogël se aktuali. Tani unë nuk dua që të spekuloj dhe të hedh numra, ekspertët tanë kanë punuar dhe kanë materiale të gatshëm, por këtu nuk është çështje numrash. Këtu nuk është çështje që 65 është numri magjik apo 72 është numri magjik apo 45 është numri magjik. Këtu pasi është parë ku janë problematikat në funksionimin e kësaj ndarje territoriale, do diskutohen rrugët për të minimizuar apo eliminuar këtë problematika. Kjo është e rëndësishme, dhe jo ndarja, themi, jo një numër bashkish, apo një numër, pra nuk është numri thelbi, duhen korrigjuar gabimet dhe pastaj në përmjet korrigjimit gabimeve, dilet kush është numri i njësive territoriale. Si përgjigjeni do në propozimit të Partisë Socialiste për të bërë ndryshimin kushtetues, pra do t'i kënë votat tuaja për të shtuar... Ne nuk kemi marrë asë një propozim. Është bërë publik. Po, të shi, është bërë publik, jam bërë publik shumë gjëra.
është e njëjta gjë që unë thash me çështën e reformës administrative. Ne kemi një qëllim, kemi një projekt, e paraqisim dhe teknikisht dhe kemi parasysh edhe objektivin politik që duam të synojmë, duam të arrijmë atë. Kur unë kërkoj ndryshim kushtetues, mbi gjitha duhet të them çfarë nuk shkon me këtë gjë që është dhe çfarë duhet të arrijë. Këto nuk i kemi parë, nuk i kemi marrë dhe do të mund të flasim konkretisht vetëm atëherë kur në qoftë se do të na paraqiten. E qartë. Por kthehemi tek sërish tek debatet që janë brenda Partisë Demokratike. Çfarë mesazhe solli zonja Kim për teja tyre që u bën publike? Po e para, çfarë ishte për të bërë publike, u bë publike. Kështu që gjërat që nuk janë bërë publike, mbase nuk duhen bërë publike. Thënë këtë, unë jam shumë i kënaqur, sepse kam dëgjuar me kënaqësi deklaratën, pra çfarë ambasadorja Kim tha, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të gatshëm të punojnë më ngushtë se asnjëherë me Partinë Demokratike dhe kryetarin e saj, si dhe kënaqësinë kur ajo tha që është e gatshme që të është me zor pret që të bashkëpunojë Partinë Demokratike në qeverisje në ardhshme të këtij vendi. Kështu që janë mesazhe të qarta besoj për këdo. Kundërshtar të Zotit Basha brenda Partisë Demokratike së fundi dhe Berisha thonë se edhe vetë Basha nuk mund të shkojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka të vërtetë në këtë? Nuk e besoj. Nuk e kam kërkuar asnjëherë Zotit Basha të tregoj pasaportën, apo s'kam provuar asnjëherë që shkoj të marr me të vizën, por nuk e besoj. Unë besoj që kryetari i opozitës në vendi mund të shkojë për vizita pune sa herë që ai e shef të arsyeshme apo sa herë që ka ftesa apo takime për të shkuar në Amerikë. Ju flisni domun që në fund të kësaj situate gjëra do të qetësohen, emocionet do fashiten dhe besoni se opozita do jetë e bashkuar. Por marrëdhëniet me aleatin tuaj më të madh, LSI-n, si i keni domun, sepse dhe andej po vinë sinjale pak a shumë të ngjashme me ato të Zotit Berisha. Ne jemi në opozit, ata janë deklaruar në opozit, her pas herë unë vetë komunikoj me kolegët tanë të LSI-s për të rakorduar për aq sa është mundur agjendën opozitare, për të pasur qëndrime sa më të afërta për çështjet që i shërbejnë opozitës. Kjo është një marrëdhënie në gjykimin tim korrekte. Në qoftë se po më pyet për ndonjë lloj marrëveshje të shkruar, nuk kemi, por thash, rakordojmë her pas herë në lidhje me qëndrimet opozitare që ne mendojmë që duhen rakorduar. Është e vështirë të menaxhosh, të drejtosh mbledhjet e grupit parlamentar në këtë situatë? E para, për mua është pak e vështirë, sepse nuk është që kam shumë vite përvojë në drejtimin e menaxhimit të grupit parlamentar. Është përvojë re, pra kjo është vështirësia më e madhe. E dyta, pa dyshim që ky debat i brendshëm reflektohet disi edhe tek agjenda e grupit parlamentar. Megjithatë, duhet të them që kolegët e mi, anëtarët e grupit parlamentar, janë munduar, pra siç duket, më kanë mirë kuptuar në këto vështirësitë mia. Shpeshherë i kalojnë pa me shumë mirë kuptim edhe mangësit apo gjërat ku unë nga njëherë e të proj apo e kaloj të cakun, kështu që
data shti janë treguar të mirëkuptueshëm, unë mendoj që unë do përmirësohem, ata do vazhdojnë të jenë të tillë, kështu që çfarë ndjeni don në këtë proces pra të drejtimit? Ka një moment centrifugal pra të shkëputjes, të largimit apo mundet të qëndrojnë të gjithë bashkë aty? Jo, nuk kam parë. Unë jam kryetari i grupit parlamentar të çdo të gjithë deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët natyrshëm nuk mund të kenë të gjithë të njëjtin mendim. Ka diskutime, debate, mos pajtime për çështje të ndryshme, por të gjithë janë të vendosur që janë deputet Partisë Demokratike të opozitës dhe janë të vendosur për të bërë opozitë fort kundër qeverisë Rama. Tani që t'jemi të sinqerë, don që duket se goditja që i dha zoti Berisha i ka lëkundur disi autoritetin e Bashës. Dhe në një situatë të tillë, don dalin narcis, dalin individualist, dalin shumë karaktere. Mendoni se kjo situatë don të i kalohet, e parashikonit këtë don që të ndodhte, se për shembull kemi gati edhe mitoman që shfaqen në ekrane. Kjo është çështja e atyre që duan të gjejnë protagonizëm në momente të caktuara, nga një shumë të vështira, më pak të vështira. Kjo është diçka që mua nuk më shqetëson shumë personalisht, dhe asë kam menduar as tashi që ju për më thoni po më bënd të mendoj. E rëndësishme për mua, së pari është kjo puna e grupit parlamentar dhe aksionit opozitar veçanërisht në Kuvend, dhe pa tjetër rritja një kohezioni brënda antarësisë PD-së, sepse ajo është ajo që në fakt ka barën më të madhe në këto momente. Cili do jetë aksioni opozitar juaj? Sepse deri tani nuk kemi parë, veprime, nuk kemi parë akte. Po një javë ka që ka filluar parlamenti, apo jo parajisht? Po them për opozitën, po jo vetëm për grupin parlamentar. Po është menduar që të bëhet në disa plane aksioni opozitar, duke pasur parasysh cilat janë dhe prioritetet e opozitës. Pa dyshim që grupi parlamentar do të ketë peshën kryesore në këtë aksion apo në këtë aksion, qoftë përsa i përket problematikave lokale, por edhe ato që kanë bëjnë me ato që janë më qendrore, themi. Së fundmi, sot kemi pasur një bletë grupi parlamentar ku është raportuar se si do të vazhdojmë, pra që do të jenë hapat konkrete të agendës opozitare në parlament. Si që ju e dini, manipulimi zgjedhjeve, përdorimi i asetëve shtetërore, përdorimi njësimi i partisë me shtetin, kanë qenë çështje të kryesore që ne kemi pasur në agjendë gjatë gjithë kësaj kohë pas 25 prillit, dhe tashmë do të finalizojmë, do të formalizojmë edhe nismën për krijimin e një komisioni hetimor që të mund të identifikojmë dhe të ekspozojmë të gjitha këto gjëra që ne kemi denoncuar kohë pas kohë. Në shtesë të kësaj, pa dyshim që është shumë rëndësishme pjesa që ka të bëjë me denoncime dhe korupcionin, sepse në fund të ditës është pa që rëndësishme sa që çdo gjë tjetër që ti të merresh me gjëra që janë themelore dhe që kanë bëjnë me abuzimet që bën ky pushtet. Për këtë arsye janë dhe dy komisione të tjera që do të formalizohen. E para është për inceneratorët, një çështje që ne kemi denoncuar prej kohësh, kemi bërë edhe kallëzimet penale, por siç duket nuk ka avancime. Ne sidoqoftë do vazhdojmë bëjmë punën tonë hetimore parlamentare për ta ekspozuar për gjithë publikun çfarë është bërë me këtë lloj afere. Njëta gjë edhe për çështjen Begeti, që është një shembull tipik,
se si me një abuzim të hapur, arrogant të personave, duke filluar që një kryeministri dhe pasaj varësit e tij, me pushtetin që është dhënë, qytetarët shqiptarë do duhen të pagojnë 120 milion euro për një kapriço, për një abuzim të hapur me pushtetin. Këto janë tre gjëra që kanë bënë me zgjedhjet dhe me korrupsionin, por diçka që ne po e shohim për ta formalizuar shumë shpejt si iniciativë, është edhe ajo që ka të bëjë me një shqetësim shumë të madh të ekonomisë familjare. I referon këtu rritjes në mënyrë galopante të çmimeve të shportës së ushqimeve. Për shkaqet e rritjes së kësaj akdon pas jush kam të ftuar një profesor ekonomie Ardian Civicin, por ju lutem vazhdoni. Po, takova, thjesht dua ta përmend. Po. Ka diskutime të ndryshme nëse si dhe sa duhet përfshihet shteti këtë mes, por ne gjykojmë e para ka mekanizma nëpërmjet politikës fiskale që shteti mund kontribuojë, duke pas parasysh një ambient të shkëlqyer prapë këto mekanizme përdoren, siç janë siç përdoren në Bashkimin Evropian. Në anën tjetër janë dhe mekanizmat të tjera që do duhet që ne do t'i aktivizojmë, sepse ne gjykojmë që një pjesë e mirë e çmimeve janë rrit jo për shkak të tregut dhe konjunkturave të tij, po për shkak të krijimit të monopoleve në mënyrë paligjshme dhe do të kërkojmë që organet rregullatore të bëjmë punën e tyre që s'e kanë bërë deri tash. Falenderoj shumë për intervistën zoti Rushaj. Të falenderoj. Era e parë dhe shpresoj jo e fundit që vini te pespjetit. Ti e di që kam kënaqësi kur takoj. Kënaqësia ime. Publicitet dhe rikthehemi në pjesën e tretë me profesor Ardian Civicin. Sërish në transmetim drejt për drejt me profesorin e ekonomisë zotin Ardian Civici. Profesor, mirëmbrëma, faleminderit për mëtesë. Mirëmbrëma, faleminderit. Pyetja është drejt për drejt. Duke studiuar tregjet dhe konjunkturat globale, do ketë apo jo sërish rritje çmimi për gjërat bazike si që janë mielli dhe si pasoj buka, kafja, sheqeri e kështu me radhë? Në këto momente që po flasim, natyrisht Shqipëria është një vend i vogël dhe treg i vogël, por edhe në nivel ndërkombëtar kjo është një tendencë që ekziston një frikë që mos bëhet strukturore, pra të jetë afatgjatë dhe të ndikojë më negativisht, sepse edhe në historinë e gjithë marrëdhënieve monetare dhe financiare, nuk ka bërë vaki në jartë pak të në dy shekujt e fundit që të ketë një periud gati 10-12 vjeçare me nivele shumë të ulta inflacioni, gati-gati deflacioni dhe me norma interesit të bankave qendrore në nivele minimale në disa raste dhe negative. Dhe natyrisht, gjithmonë duke pas parasysh ekonomia ka fazën e saj ciklike dhe ciklet e saj, është normale, sidomos mas goditjeve që mori nga kriza e pandemisë COVID-19, që një situatë e tillë e rikthimit inflacionit dhe frikës inflacioniste ka kohë që është parashikuar dhe është e pritshme. Problemi është që sot nuk janë të sigurt edhe ekonomistët edhe financiarët ata që studiojnë nëse është diçka konjunkturore, pra që mund të kalojë dhe të absorbohet në një periudhë disa mujore, apo është rikthim në një situatë disa vjeçare me tendenca inflacioniste. Mirë, për të kthyer në realitetin që po flasim, kanë ndodhur dy faktorë që po shkaktojnë rritjen e çmimeve dhe pastaj diskutojmë edhe ndikimin që ka edhe në Shqipëri dhe në shtresa të ndryshme sociale. Po dy faktorë janë kryesorë. Së pari është sasia e madhe e monedhës në qarkullim ose ato që ne quajmë masë monetare, si pasojë e gjithë politikave që u bën edhe në përfundim të krizës së 2008-s, po edhe për përballimin sidomos të krizës COVID-19. Sasia monetare në qarkullim u shtua shumë e pashoqëruar me aktivitet dhe me prodhim ekonomik. Nga ana tjetër, pothuajse gjithë tregtia botërore dhe ekonomia botërore, një nga aspektet e krizës kishte të bënte pikërisht me frenimin e prodhimit, me rritjen e kostos transportit, me vështirësive të natyrave ndryshme të marrëdhënieve tregtare, gjë që ka rritur shumë kostot në radhë parë të produkteve të lëndëve të para, duke filluar nga po themi nga ekuri, nga mineralet, nga shumë lëndë të para, në radhë dytë edhe nga produktet ushqimore. Dhe të dy këta faktor bashk, të shoqëruar edhe me një periudhë, po themi deri diku post-Covid, sepse tani edhe bota dhe ne jemi në fazën e daljes nga tensioni dhe presioni. Gjithsesi po shkohet në normalitet. Në normalitet. Jeta po vazhdon.
Elementi parë i normalitetit ka të bëjë me rikthimin e njerëzve drejt konsumit normal dhe eliminimin e shumë kufizimeve në konsum që kishin bërë për prekaucion, për arsye të pamundësive të dy viteve të kaluara. Pra është rritur kërkesa. Të tre këta faktor bashk, pra faktori i rritjes masës monetare, faktori i rritjes kostos lëndëve të para dhe faktori i shtimit konsumit i kërkesës për konsum, janë të treja faktorë që çojnë në rritjen e presioneve inflacioniste, e thonë thjesht në rritjen e çmimeve, edhe kostos shumë produkteve. Dhe nga pikpamja e ndikimit, natyrisht që inflacioni, ndikimin e parë ka direkt në ulljen e fuqisë blerëse. Dhe në qovë se ti ke bërë politika edhe me natyrë sociale, kryesisht për rritjen e pensioneve, për rritjen e pagave, në qovë se inflacioni rritet me rritën pak më të shpejt, fuqia blerëse dhe tendenca për të kthyer pas një kategori caktuar sociale për ta shtyrë dhe në nivellet e varfrisë është evidente. Dhe kjo është, si të thosh, ajo që po diskutohet më shumë për të kuptuar nëse kjo tendencë është një tendencë që ka prirje për të vazhduar më gjatë në mënyrë që të përpunohen edhe politikat ekonomike dhe mbi të gjitha politikat monetare të bankave qendrore, të cilat nëse tejkalohet objektivi i tyre i rritjes së inflacionit, do rrinë me mekanizmat e tyre të normës bazë të interesit dhe mekanizmat tjera indirekte për të mbajtur në kontrol. Kjo rritje çmimesh, sa është efekt i konjunkturave globale, i çmimeve në bursë dhe do pra i konjunkturës globale, dhe sa është i spekulimit të sipërmarrësve shqiptar? Fillimisht... Apo e kryen entet regulatore rolin e tyre? Fillimisht efekti vjen nga edhe nga tregjet globale, po dhe nga tregjet lokale, sepse i njëti fenomen që ndodhë në sferën globale, ndodhë në sferën lokale. Përsa edhe masa monetare në Shqipëri në këto tre vitet e fundit, sidomos dy vitet e fundit është shtuar shumë, edhe kostot e shumë produkteve, sepse edhe një pjesë e madhe prodhimeve që ne kemi, pak në lënda e parë vjen nga importi, është rritur, po dhe kërkesa në Shqipëri, të pak të në muajt e fundit ka tendencë të shkojë drejt normalizimit dhe të rritet. Pra, të dy faktorët ndikojnë, por kjo nuk përjashton në rastin që nëse ka tendenca të tilla, tregtarët po themi ose një pjesë e biznesmenëve që merren me shitjen e këtyre produkteve, e nuhasin tendencën e rritjes kërkesës dhe rritjes së çmimeve, dhe shpeshherë edhe tejkalojnë atë presion inflacionist që vjen nga tregu, duke rritur çmimet. Dhe natyrisht që entet regulatore janë shumë të domosdoshme në këtë periudhë që zhvillojnë gjithë kontrollet dhe të ushtrojnë gjithë pushtetin ligjor dhe institucional që kanë, të paktën për të mos lejuar spekulimet. Pastaj është pjesë e Bankës Shqipërisë, po dhe politikave ekonomike dhe financiare të qeverisë. Pikërisht çfarë duhet bëj, çfarë ndërhyrje duhet bëj kryesisht për shtresat që janë në nevojë, domthonë ato që janë më të ndjeshme ndaj lëvizjeve më të vogla të çmimeve. Fakti, Shqipëria ka një specifik, se duke qenë një vend zhvillim dhe me një nivel akoma të lartë varfërie për një kategori të madhe të popullsisë, dhe fakti tjetër që efekti inflacionist tani në Shqipëri po ndihet më shumë në ushqimet bazë ose në ato që quajmë shportën kryesore të ushqimeve, që është dhe elementi bazë i konsumit, mos harojmë që ne akoma kemi në nivellet 40-45% në rastin më të mirë shpenzimet e mesatare të një familje mesatare shqiptare vetëm për ushqim, ndërkohë që në vendet e zhvilluara kjo është 10-12% maksimumi. Pra, nëse ti ke 45% të shpenzimeve të tua të lidhur me shportën kryesore bazë ushqimore mbi të cilën llogaritet dhe niveli i inflacionit, natyrisht që ndikimi i tendencave në rritje të inflacionit është negativ, sepse përkthehet me uljen e fuqisë blerëse, me vështirësinë e konsumit për produktet bazë ushqimore që ne kompensojmë. Dhe në këtë rast, dy janë instrumentat kryesor të përgjithshme. Në rast parë është, por duhet ta theksojmë që ne të dhënat e fundit për 8 mujorin janë një nivel inflacioni 2.4% Shqipëri, pra nuk kemi absolutisht një situatë shqetësuese për momentin, përsa i përket shifrës inflacionit, sepse target i Bankës Shqipërisë është 3%, me nivel tolerance plus minus 1%, dhe kur ky nivel nëse do kalohet, natyrisht do ketë një ndërhyrje energjike, besoj, nga Banka e Shqipërisë, që është dhe kujdestarja e nivellit inflacionit dhe
stabilizimit të çmimeve në Shqipëri. Nga ana tjetër, qeveria masa më direkte kanë bënë me indeksimin e pagave dhe indeksimin e pensioneve në raport me rritjen e inflacionit, që të paktën të ruhet ai nivel konsumi dhe ai nivel i fuqisë blerëse që është aktualisht. Pastaj pjesa tjetër që mund të luftohet ka të bëjë me reformat natyrës strukturore, prodhuese, pra të gjitha ato lloj reformash dhe politikash që çojnë në uljen e kostove, në rritjen e prodhimit vendas dhe në prodhim dhe çmime më të stabilizuara. Ju tha doni që qeveria duhet ndërhyj për të rritur pagat dhe pensionet. Indeksuar pagat. Indeksuar, doni jo, se për rritja e pagave indeksimi është në raport me inflacionin. Kjo është gjëja më e pagët që mund të bëhet për të rritur fuqinë blerëse. Rritja e pagave pastaj është politikë tjetër dhe është natyrisht hyrje politike. Dakor, dhe në program ka parashikuar rritje pagash, sidomos për mësuesët dhe për mjekët. Ajo që ka parashikuar të rrisi këtë 4 vjeçar tek 30 deri në 40%. A është komplet marzhi manovrës që ka qeveria, apo ka rezerva, apo ka që është mundësia e saj për të rritur? Me që po flistim për inflacionin dhe për fuqinë blerëse, natyrisht që objektivat e rritjes pagave, edhe rritjen e pagës minimale, që mendohet që do arrit nivelin e 20.000 lekëve, po dhe rritjen e pagës administratës dhe një pjesë të kategorive të tjera të shërbime, kryesisht mjekët, arsimtarët ose administratën publike për të arritur të paktën 30% deri në fund të 4 vjeçarit, është shumë më tepër se sa indeksimi i inflacionit të paktën në nivelet që është sot. Tani rritja e pagës ka dy element. Ka sektorin publik dhe sektorin privat. Brenda sektorit publik ka prioritet gjithmonë ai sektor që është dhe më evidenti dhe më eficienti ose më i kërkuari në një moment caktuar. Në rastin e Shqipërisë, pa dyshim që edhe të lidhur me pandeminë dhe me situatën që ne po kalojmë, sektori shëndetësisë është sektori që duhet jetë, si thosh, në ballë të mbështetjes, ku një nga elementet e mbështetjes është dhe rritja e pagës mjekëve. Po kështu dhe sektori arsimit, sepse është sektori etik për formimin e kapitalit njerëzor cilësor, për të pasur shkolla cilësore. Nga ana tjetër, rritja e pagave të administratës, ajo është politika e qeverisë, pasaj sepse varet nga mundësitë nga rezervat buxhetore që ka. Për mundësitë doja t'ju pyesja. Profesor, dhe do doja që ta bënim pak më divulgative, paktën unë do tentoj. Po. Unë kam shumë miq. Mjek si në Shqipëri, ashtu dhe në Kosovë. Arsimtar gjithashtu. Mjekët në Kosovë paguhen gati 2 fishi e mjekëve në Shqipëri. Arsimtarët gati 50% më shumë në Kosovë se sa në Shqipëri. Si është e mundur? Ndërkohë, borgji në Kosovë është në qifra, nuk e kalon 20% e prodhimit brendshëm bruto, ndërsa në Shqipëri ka vajtur te 80%. Kjo, natyrisht, e para një është zgjedhje e vendimarrjes politike. Është mënyra se si... Për qeni drejt për drejt, qeveria, buxheti, ka mundësit? Po buxheti gjithmonë ka mundësit, sepse nëse ti nuk do bësh një shpenzim në një vend tjetër, do ta bësh për të shtuar pagat e administratës. Nuk do bësh investime publike të një nivelit 5% si që ke tani të prodhimit brendshëm bruto, po do bësh 4% duke shpenzuar më shumë për nivelin e pagave të administratës publike. Natyrisht, gjithmonë, kjo është një zgjedhje që varet në radhë parë nga madhësia që ka administrata publike në raport me të punësuarit gjithse, dhe në Kosovë është gati gjysmë për gjysmë në raport me Shqipërinë, qoftë si përqindje relative me njëra tjetrën, por varet nga prioritetet që ka çdo qeveri në mënyrën se si e përdor një pjesë të buxhetit për të paguar pagat e këtyre kategorive që ne përmendëm. Problem edhe interesant, po dhe shumë i ndjeshëm nga ana sociale është çështja e pagës minimale, edhe çështja e taksimit që ka të bëjë për nivellet ndryshme pagë, taksim progresiv deri nivelin 23% për një kategori pagash të larta. Dhe zakonisht diskutohet edhe një krahasim midis pagave në sektorin privat dhe pagave në sektorin publik. Përgjithsisht, paga në sektorin privat, paktën si tendencë,
duhet të jenë më të larta se sa sektori publik, sepse në rast kundërt, joshja nga sektori privat për të investuar, për të punësuar, do ishte shumë më e dobët në raport me dëshirën për të qenë patjetër në sektorin publik që paguhet më shumë, më mirë dhe ka shumë më tepër garanci. Kurse niveli pagës minimale është në radhë para element social, sepse paga minimale duhet të jetë mbi nivelin e minimumit jetik, për cilin Shqipëri ka shumë diskutime sot, ka një shifër që pranohet si zyrtare, por ka dhe shumë diskutime që duhet bërë një studim më i plot për të gjerë një shifër më reale, dhe pastaj gjithë politikat sociale edhe politikat e pagave fillojnë mbi këtë nivel. Unë mendoj që nëse do realizohet, si që është objektivi, një kalimi pagës minimale në nivele 20.000 lek për pagë, neve pamarshisht se jemi prap nga vendet me pagën minimale më të ulët në rajon, po pastaj në Bashkimin Evropian, po dhe në shumë vende tjera, gjithsesi është një hap ose një element pozitiv. Meqense folëm edhe për mënyrën e përdorimit të buxhetit, ne kemi edhe një specifik tjetër që dallojmë edhe nga rasti i Kosovës, sepse për sa i përket pensioneve, në skemën tonë pensioneve sot, ajo që quhet gropa ose diferenca midis kontributeve dhe pagesave që bëhen për pensione, janë disa qindra milion euro që mbulohen çdo vit nga buxheti i shtetit. Dhe natyrisht çdo politikë për rritjen e pensioneve, përveç vullnetit politik dhe nevojës që ka kjo shtres për të pasur pensione, për të bërë një jetë sa më dinjitoze apo normale, sepse sot akoma shumë pensione janë varfra dhe të ulta, varet dhe nga rezervat ose mundësit buxhetore që ka një vend. Dhe përdorimi këtyre burimeve buxhetore për pagat që të shtohen, për pensionet që të kompensohen dhe për disa elemente të tjerë, natyrisht që kërkon një riorganizim dhe një rikonceptim të zërave dhe mënyrën se si përdoret buxheti. Kështu që besoj, me që kjo ishte edhe një pjesë e objektivave kryesore të programit qeverisë, nuk mund të bëhet edhe rritja e pagës minimale thjesht me një shifër si vullnet politik, sepse paga minimale më shumë duhet reflektoj situatën ekonomike, atë që ne e quajmë produktivitetin e punës në ekonomi, se sa tjetë thjesht dhe vetëm një element i politikave sociale. Po gjithsesi, eksperienca e shumë vendeve të botës, ku duhet themi që dhe presioni i sindikatave është shumë i lartë, vazhdimisht kanë ndërmarrë reforma për rritjen e pagës minimale. Fatkeqësisht në Shqipëri, presioni sindikalist është o shumë i ullët o inexistent, në disa raste dhe objektivi pagës minimale gjithmonë ngelet si objektivi i politikave qeveritare. Profesor, pyetjet fundit do doja t'ju bëja dohon që juve si profesor ekonomie, se për këtë Ballkanin e hapur, flasin vetëm politikanët dhe dohon ekspert të fushës ekonomisë, ajo tek në analizë fundit dohon çështje ekonomike është, nuk kanë folur. Ju si e shikoni, është e përballon Shqipëria, është në avantaj Shqipërisë dhe Shqiptarve dhe të Kosovës? O, shko, se e para ka akoma disa pika që nuk janë dhe shumë të qarta se ç'është platforma e Ballkanit të hapur, megjithëse në përgjithësi është e qartë. Por Ballkani i hapur në vetvete është një hap më tej ose një zgjerim i atyre që kanë qenë marrëveshje të thefta që thoshim ose marrëveshje të tregtisë lirë midis vendeve të rajonit. Praktikisht shumë nga elementet që ka Ballkani i hapur sot, vendet e Ballkanit i kanë negociuar me kohë me njëra tjetrin dhe me Bashkimin Evropian për të pasur një qarkullim të lirë, të paktën jo të kapitaleve aq shumë dhe të njerëzve, po të mallrave, ka qenë një objekt i negociuar. Tani Ballkani i hapur është një fazë e dytë e kësaj tendence për të bërë një rajon Ballkani perëndimor, të paktën nga pikpamja e lëvizjes lirë të njerëzve, po edhe të mallrave dhe gradualisht edhe të kapitaleve, siç në shembullin e Bashkimit Evropian ose bashkimeve tjera të kësaj natyre. Por mendoj që ka marrë këto ngarkesa politike, sepse edhe nga pikpamja e situatës që ndodhet sot Ballkani dhe zhvillimit, ka shumë përzierje të problemeve politike, problemeve gjeopolitike,
të shumë konflikteve ku të heshtura, ku të hapura që ka në Ballkan dhe një nismë që duhet ishte e mbështetur politikisht, e bazuar kryesisht në fuqizimin dhe lehtësimin e tregtisë dhe ekonomisë të vendeve, mendoj që përzihet dhe me agjenda të tjera duke u bërë më e komplikuar. Në vetvete natyrisht shqetësimi që ju ngritet është shqetësim real, sepse që kur Shqipëria filloi hapjen e saj ekonomike dhe tregtare, që kur filloi negocimin e parë edhe në kuadrin e organizatës botërore tregtisë, edhe marrëveshjeve tregtisë lirë me Ballkanin, po dhe marrëveshjeve me Europën apo me vendeve tjera, gjithmonë ekziston rreziku që nëse ti je një ekonomi me një produktivitet të ulët, me prodhime deri diku edhe arkaike do thoja, natyrisht që duke bërë tregtinë lirë, produktet që vijnë nga një vend më i fuqishëm, më i zhvilluar, me produktivitet më të lartë, konkurrojnë edhe mund të, si thosh, ndikojnë edhe shumë në ekonominë vendase. Dhe gjithmonë vendimarrja është një lloj dilemë midis faktit që ti krijojmë konsumatorit kushte që të marrë produktet shumë të atlarmishme dhe të lira nëpërmjet tregtisë së hapur, por njëkohësisht si mund të ruajmë dhe të mbrojmë shumë sektor të ekonomisë tonë të vogël nacionale që natyrisht janë në një presion shumë të madh nga kjo lloj tregtie. Natyrisht kthimi dhe mendimi në politikat proteksioniste duket si diçka që her pas here nxjerr një lloj koge që dhe mund të ekzistojë, por tendenca e përgjithshme sot shkohet drejt tregtis lirë, edhe ne po të integrohemi që të fillojmë një proces më intensiv integrimi në Bashkimin Evropian, prapë në njëjtën situatë do ndodhemi se do negociojmë edhe pjesën tregtare me Bashkimin Evropian, ndoshta në një stad tjetër, sepse dhe tani nuk është se nuk e kemi negociuar. Kështu që besoj që po të eliminojnë disa problemet natyrës gjeopolitike, për shumë sot më bëri përshtypje edhe nga takimi i kryeministrit Rama me zotin Aradinaj, një qëndrim që Kosova mund të jetë dakord me Ballkanin e hapur, po mbasi Serbia të njohë Kosovën si shtet. Pra, në vetvete Ballkani i hapur dhe pjesa e divergjencave politike apo gjeopolitike në Ballkan janë dy agjenda që pengojnë njëra tjetrën në vend që ta lehtësonin. Adrian Civici, të falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit dhe ju. Ky ishte emisioni për sot. Natën e mirë të gjithëve. Rishihemi të anën tjetër.